Luizi betohet për të madhin zot, ishte loj. Kiara, mu hiq, zdua të të shoh me sy. Agravon situata e çifti dhe gjitha erdhi si pasoj e një loje që ndryshe u kuptua nga Luizi dhe ndryshe ishte. Pa diskutim që lojrat në Big Brother VIP Albania janë një ndër faktorët kyç që banorët të bëhen bashk për të luajtur për të fituar një pjesë të garës dhe pse jo për të bërë më atraktiv në sy të publikut. Por jo shpesher lojrat dalin ashtu si të gjithë banorët dëshirojnë. Pasi mund të sillin zënka, mund të sillin keq kuptime, mund të sillin inteligjencë të disa personave dhe aty mund të tregohet se cili prej tyre është në anën e kujt. Prandaj një diçka jo e bukur ka ndodhur mes çiftit Luizi e Kiara, ku Kiara është lënduar dhe pas çdo gjë ka ndodhur dhe situatat kanë rrjedhur për ata të dymë.